إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëzëndëruar, folëm në mësimin e kaluar për disa të dhëna rreth librit El Hajde, që do thot dredhia, të cilin e ka shkruar ndjetari i madh Abdulaziz ibn Yahya al-Kinani, ka vdekur në vitin 240 Hijrit, në të cilin ka treguar dialogun që e ka zhvilluar me një prej kokave të grupeve të humbura, i cili quhet Bishr el-Mirrisi. Dhe u treguam disa dhëna në lidhje me këtë çështje, me këtë libër dhe mbi autorin dhe mbi çështjen për cilën kam folur në këtë debat, u treguam mësimin e kaluar dhe sot do futemi më një herë tek ajo që ka shkruar ky dietar dhe unë do t'u lexoj inshallah me fjalë për fjalë, do përpiqem t'u përkthej fjalë për fjalë dhe aty ku ka nevojë për ndonjë shpjegim të vogël, domethënë do ta shpjegojmë. Dhe mendoj që ky libër mund të marrë 3-4 mësime maksimumi, mund të desha ta mbrojmë sepse është pak nuk është thjesht i shkurtër. E fillojmë me emrin e Allahut subhanuhu teala, gjithëmëshirshmit dhe mëshirëplotit. Thotë Sheikhu Abdulaziz el-Kinani, thotë: "Më erdhi lajmi kur isha në Mekë." Thotë: "Më erdhi lajmi kur isha në Mekë për atë gjë që kishte bërë Bishr el-Mirrisi në Bagdad, që kishte shfaqur mendimin që Kurani është krijuar dhe i kishte thirrur njerëzit që ta ata do të përputheshin me mendimin e tij dhe me mëdhëbin e tij në këtë gjë." Dhe mora vesh gjithashtu që ai ja kishte ngatërruar, domethënë besimin dhe priset besimtarëve Ma'munit dhe mbar njerëzve. Dhe i kishte nxitur njerëzit për të futur në këtë sprovë dhe për ta pranuar këtë kufër dhe këtë humbje. Dhe i kishte friksuar gjithashtu njerëzit, kishte trembur e nuk guxonte kush që të dialogonte me të, dhe asti t'ia kthente mbrapsht fjalën e tij. Dhe asti t'ia hidhte poshtë argumentet e tij dhe domethënë të mendhebin e tij. Ajsa besimtarët thot u fshehën në shtëpitë të tyre dhe u larguan dhe nga pjesëmarrja në namazet e xhumave dhe namazet me xhamat, edhe janë mbathin vrapët nga i vënd dhe i vënd tjetën nga frika për vetët e tyre dhe për fenë e tyre. Duke qënë thë se shumit se njerëz janë njerëz të pa ditur dhe hesin me turmën dhe u përputhën dhe më thënë me mendimin e Bishrit dhe me kufrin dhe humbjen e ti dhe hynë në bidatin e ti nga dashuria për dynjan dhe nga frika për i ndëshkimit me antë të cilin dhe më thënë ndëshkon dhe ky person njerëzit që e kundështonin mendimin e ti. Thot Abdulazizi, kjo gjë thot më shqetësoi shumë thot. Dhe më bëri që mos flen natën dhe të jem shumë i stresuar gjatë gjithë kohës. Derisa thot dola nga vendi im thot, duke ju drejtuar Zotit tim. Dhe duke i kërkuar atij që të më mundsoj të shkoj, domethënë paqshëm për të përçuar, domethënë atë që unë desha të përçoj domun tek ata njerëz. Derisa thot shkova në Bagdad thot. Dhe pash që çështja në Bagdad ishte shumë herë më madhe se sa që më kishin përshkruar mua në Mekë. Dhe ju drejtova Allahu subhanahu wa taala, duke ju lutur atij me frikë dhe me shpresë, duke ju nënshtruar atij, duke i shtrirë ti duart e mia që Allahu i madhruar të më forcojë, që Allahu subhanahu wa taala të më ndihmojë, që të më japë sukses, edhe që të më bëjë që të jem i saktë në ato që në veprimet dhe në fjalë që do them, edhe që të më marrë për dore, edhe më drejtoj nga më e mira dhe më shpëtoj nga çdo gjë e keqe dhe mos më mbështes te vetja ime. Gjithashtu i lutë Allahu më dhuruar që të më mundsoj edhe të më hapi, në më dhënë atë të kuptuarin për librin e ti, të më hapi zemë për të kuptuar librin e ti, edhe gjithashtu që të më zgjidhi gjuhën për të shpjeguar librin e ti. Edhe e pastrova në jetin tim për Allahu në më dhuruar dhe ja dhurova vetën time Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe kështu Allahu i madhruar e shpejtoi përgjigjen ndaj meje, ma forcoi vendosmërinë time, më dhuroi atë ja trimërinë, edhe ma hapi zemrën time për të kuptuar librin e tij, ma zgjidhi gjuhën për ta shpjeguar, domethënë fjalën e tij. Gjithashtu thot, ma hapi krahërorin tim dhe e shikova udhëzimin tim, ma anë të suksesit të tij që më dha mua. Edhe u qetësova tek ndihma Allahu subhanahu wa taala dhe tek përkrahja e tij.
edhe domethënë dhe nuk u qetësohet tek domethënë nuk u qetësohet tek mendimi i askujt, domethënë nuk e morën mendimin e askujt për krijesat e Allahut për çështën time thotë. Edhe hecja fshehur azi pa marr vesh kush. Domethënë që un pse kam ardhur në Bagdad nga Afrika që mos përhapet lajmi im, lajmi pse kam ardhur, edhe të marrin vesh vendin tim të më vrasin përpara se ta dëgjojnë fjalën time se çfarë do them un. Dhe thotë mbasi vendosa për ta shfaqur veten time, edhe për të treguar njerëzve mendimin tim përpara krijesave dhe përpara gjithë njerëzve që dëshmojnë, dhe për t'i kundërshtuar thotë ata njerëzve të cilët janë humbje dhe në kufër, edhe për të sqaruar domethënë ato kufrin e tyre dhe humbin e tyre, edhe të bërë këtë gjë, e thotë, edhe çfarë bëre vendosi që dalin ditën e xhuma në xhaminë e madhe, në kufal xhumaja, mbasi u sigurova thotë që ata nuk kishin për të më bërë mua asgjë përderisa unë domthonë do ta shfaqe veten time. Domthonë tregon Abdulaziz këtu thonë që unë vendosa që ta shfaqe veten time haptas ditën e xhuma. Dhe atë gjë e bëri me vërtet. Sepse thotë mora vesh që ata kur njeriu e shfaqe mendimin e tij haptazi, nuk i bënin gjë derisa ta pyesin se çka ku ishte halli në radhë dhe u siguroheshin për disa gjëra. Edhe thotë u sigurova thotë që ata nuk do mvrisnin derisa të mpyesin nëse unë do ta shfaqe haptazi. Dhe ashtu veprova thotë. Pasi thotë Abdulazizi, njerëzit në atë kohë thotë ishin një sprov shumë të madhe. I kishin ndaluar të gjithë fuqahat dhe muhaddithunët dhe ata njerëz që përkujtonin njerëz që u bënin domethënë këshilla, i kishin ndaluar që të qëndronin në xhami për të mbajtur mësime. Edhe kishin lejuar vetëm Bishr Mirrisin dhe Muhammed ibn Xehmin. Edhe ata që ishin me dhëbin e tyre, vetëm këta uleshin për xhami dhe u mësonin njerëzve bidatin dhe humbjen dhe kufrin e tyre. Edhe çdo kush i kundërshtonte ata dhe qortonte mendimin e tyre ose çdo kush ja u akuzonte për këtë mendim, mendimi, thot ata e merrnin dhe nëse përputhesh ky person me mendimin e tyre dhe me kufrin e tyre, ata e linin që tikte, përndryshe nëse nuk përputhej e vrisnin fshehurazi ose e lvizin nga një vend në një vend, edhe sa e sa njerëz janë vrarë pa u ditur, thot. E sa janë rrahur edhe dhe sa e sa njerëz janë përgjigjur thirrjes së tyre dhe dawës tyre dhe i kanë ndjekur fjalën e tyre, domthonë qofshin ato dietar nga frika për vetët e tyre, mbasi u është paraqitur shpata dhe vrasja, domthonë janë përgjigjur domthonë nga halli, nga imponimi. Edhe janë larguar nga e vërteta domthonë me sy hapur, duke e ditur se ku po shkojnë nga frika për tyre, thotë Abdulazizi. Dhe kur erdhi dita xhuma, në cilën unë vendosa për të shfaqur veten time dhe për shfaqur fjalën time dhe besimin tim, e fala namazin xhumas në xhaminë e madhe në Rasafe, pranë domethënë anës lindore, domethënë edhe afër domethënë kiblës, në afër minberit, në safin e parë domethënë tek safet e njerëzve. Edhe mbasi dha selam imami nga namazi xhumas, u ngrita më një herë në këmb që të shikojnë njerëzit dhe të dëgjojnë fjalën time. Dhe nën mos ishte fjalëmi diçka që nuk dëgohat. Dhe thirra me zë të lart djalin tim, të cilin e kisha vendosur në një shtyllë të xhamisë tuti larg dhe i thash: "O djalim, çfarë thua për Kur'anin?" Edhe ai më tha: "Kur'ani është fjala e Allahut, nuk është i krijuar." Thot Abdulazizi, edhe kur njerëzit e dëgjuan fjalën time, edhe pyetin që i bëra djalit, edhe çfarë përgjigje më dha, ia mbathën vrapit duke dalë nga xhamia. Domthonë shumica e njerëzve dhe ngelen vetëm një pakicë, shumë pak njerëz ngelen nga Afrika, domthonë shumica e njerëzve ikën nga Afrika për vetët e tyre, thotë. Sepse ata dëgjuan diçka që nuk e kishin dëgjuar dhe u shfaqe atyre diçka që e fshihnin në vetët e tyre. Edhe unë do pa mbaruar mirë përgjigjen time, thotë, që i dhash djalit tim, më erdhën ata domthonë ushtarët e sultanit, thotë. Dhe morë mua dhe djalin tim dhe më çuan përpara Amr ibn Mas'adës, i cili ishte domthonë ministri në atë kohë. Edhe Amr ibn Mas'adi kisha ardhur për të falur xhuman, dhe kur ma pa fytyrën time, edhe e dëgjoi se çfarë përgjigje dhash djalit tim, nuk kishte nevojë të më pyesë se çfarë po them, sepse e dëgjoi se çfarë thash. Dhe më tha: "Ai çmendur je ti?" I thash: "Jo." Më tha: "A me vezvese je?" I thash: "Jo." Tha: "A budallaje?" I thash: "Jo." Përkundrazi, unë logjikën e kam në vend, të kuptuarit e kam normal. Thot dhe falënderimin për këtë i takon Allahut më dhurë dhe dijen time e kam, domethënë kam stabile. I thot: "A të ka bërë dikush pa drejtësi?" I thot: "Jo."
Ate i thot ushtarëve të tij, merreni dhe çojeni te shtëpia ime. E thot Abdulaziz dhe më morën ushtarët e tij, thot, në nxorën nga xhamia, edhe fillon duke vrapur, duke më tërhequr me forcë, më kapur për krahësh, duke më tërhequr me forcë nga majta zjapës, dhe para mbrapa derisa më çuan te shtëpia Amr ibn Mas'adës. Në këtë lloj gjendje, domethënë këtë lloj gjendje të ashpër, dhe qëndrova edhe përpara portës së tij, thot, derisa i hyri. Pastaj urdhëroi që të më fusin brenda dhe u ula i thot të kobori shtëpisë tij, thot, në një karrige prej hekuri, në cilin kishte vendosur një jastik për poshtë. Edhe kur më vendosën përpara tij, u drejtua përpara meje dhe më tha: "Nga je ti?" I thash: "Jam nga Mekka." I tha: "Pse e bëre këtë lloj gjëje?" I thash: "E bëra për hir të Allahut që të afrohem tek ai." Edhe më tha: "Pse nuk e bëre këtë lloj gjëje fshehur azi, pa thritur para njerëzve, pa shfaqur veten tënde?" Dhe pa dal kundër prisit besimtarëve, Allahu ja shtof tjetën. Thot, ti nuk e bërë të ligje për këtë Allah, po e bërë për të dukur për para njerëzë, për sy fajsi dhe për të marë njerëzë pasurit të tyre. Dhe i thash, thot, nuk desha me këtë që bërë vetëm se që të shkoj të prisit besimtarëve, që të dialogoj për para ti, thot. Azi tjetër. I tha këtë më thënë ministri, a e bën këtë ligje? I thash po. Thot, për këtë arsye, thot, unë kam ardhur deri këtu, thot. Thot, unë kam dalë nga vendi im dhe kam, domethënë, sakrifikuar me veten time, në gjithë rrugë, me gjithë fëmijën tim, me shpresë të kryej hakun e Allahut, të cilin Allah i madhruar ma ka dhënë mua në dijen time, në kuptuarin tim, edhe për t'i dhënë hakun Allahut subhanahu wa taala, për cilin Allah i madhruar i ka marrë besën dijetarëve, të cilët domethënë duhet ta sjellin ata. Dhe më thot, nëse ti thot ke ardh për diçka tjetër dhe këtë ke vetëm si shkak për të mbrojtur prisin e besimtarëve, gjaku jot është halal, thot, sepse ke kundërshtuar prisin e besimtarëve. Edhe i them, nëse unë do flas për diçka tjetër për kësaj, atëherë me të vërtetë do unë gjaku im është halal për prisin e besimtarëve. Atëherë u ngrit në këmbë. Edhe më nxorrën nga shtëpia e tij dhe më çuan për tek, domethënë, kështjella e prisit besimtarëve. Edhe shkuam, thot, edhe shkuam në çonin me vrap, thotë, na morën me shpejt, edhe domthonë mi futën duart e mia, domthonë mi lidhën duart, thotën edhe më kapën për krahësh, domthonë policët, edhe më çuan për tek prisi besimtar në anën lindore të Bagdadit. Pastaj thotë u futa i thotë tek Amr ibn Mas'ade, ministri u fut, ndërsa unë thotë qëndrova tek një dhomë aty, thotë. Dhe qëndroi gjatë këtu, Amr ibn Mas'ade qëndroi tek prisi besimtar, qëndroi gjatë, thot. Më pas doli prej saj edhe urdhëroi që të më fusin mua tek një dhomë tek ai. Edhe më tha, i tregova prisit besimtarëve, Allahu ja shtoft jetën për lajmin tënd dhe çfarë ke vepruar ti. Edhe çfarë theje dhe çfarë kërkove, domthonjë që kërkove, domthonjë që ti të bësh dialog me kundërshtarët e tu në këtë çështje. Edhe prisi besimtarëve, Allahu ja shtoft jetën, thot, pranoj kërkesën tënde që ti të bësh dialog me ata që do të kundërshtojnë ty në këtë mendim, dhe e ka lënë mezhlisin, domethënë vend takimin, ditën e hënë që vjen, që të marrësh ti pjesë me ta edhe të dialogoni, domethënë përpara ti, dhe ai do jetë gjykatës në mes jush, thotë Abdulazizi. Edhe thotë: "Falenderova Allahun shumë për këtë gjë që më dhuroi dhe më mundsoi Allahu subhanahu wa taala." Dhe shfaqja një lutje për prisin besimtarë, u lutet domthon përpara tij që Allahu i mëdhuruar domthon t'i japë të mirë prisin besimtarë, dhe më tha Amr ibn Mas'ade, na jep një person që tjetë si tip domthon garancie për ne që ti nuk do ikësh, dhe ne nuk kemi nevojë që të burgosim ty. Dhe i thash: "Allahu të nderoft, unë jam njëri huaj në këtë vend dhe nuk njoh asnjërin në këtë vend dhe askush nuk mjeftu mua." Pastaj ku ti gjeun ata garantot, sidomos mbas fjalës që shfaqja unë, thot, sikur njerëzit njihnin do largoheshin prej meje dhe e mbathnin vrapi, thot, dhe do pretendonin që nuk do mjihnin, thot. Atëherë tha: "Ky do vendos një person që tri me ty, domthonjë që të cielli atë ditë kur të vit dita e takimit. Edhe ti gjithsej kohë shikosh se çfarë do bësh, do mendosh për çështën tënde, mbas se ti kthehesh, edhe largohesh nga humbja jote dhe pendohesh, edhe nëse ti pendohesh prisi besimtarëve, ta fal ty domthonjë gabimin tënd." Edhe i thash: "Allahu të krenoft, kështu vepro, me kuptimin domthonjë që ma sillet person që do kujdese për mua." Edhe vendos një person i cili ndjeti me mua edhe u largua pastaj. Pastaj thotë Abdulaziz, kur erdhi dita e hënë, e fala namazin e sabahut në xhamin që kisha pranë shtëpisë,
Edhe mbasi mbaron namazin, thot sa mbaron namazin, thot kur erdhi domthon zëvendësi Amr ibn Mas'adis, edhe kishte me vete shumë burra, kalorsa. Edhe më morën të nderuar, thot. Më hypën në një kafsh të nderuar, derisa më çuan tek porta e prisit të besimtarëve dhe më ndaluan aty, thot. Dhe emri erdhi Amr ibn Mas'ade. Më pas u thyri dhe ul në një dhomë, në dhomën në cilën uleshe. Më pas u dha leje atyre që të më fusin mua në ta. Dhe pasi dhe më në qëndrojë për para ti, më tha, ti akoma vazhdo me mendimin tëndë, nuk e këthyre mendim akoma, i thash po, vazhdoj dhe nuk kam shtuar vetëm se binde në plot dhe më në hapur sytë dhe më shumë me sukses që më ka dhanë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe më tha, Amri, o njeri, më tha, ti thotë i ke ngarkuar vetës tëndë një qeshtë shumë madhe edhe ke mbritur, dhe më thënë, në shëmtim më të madhe dhe këse qeshtje. Edhe e ke paraqitur vetën tënde në për diçka që ti s'ke mundësi ta përballosh. Po kundërshton prisin e besimtarëve, Allahu ja shtoft jetën, edhe ke pretenduar atë gjë për cilën ti nuk ke argumente kundrejt kundërshtarëve tu. As ti dhe as kush tjetër përveç teje. Dhe nuk ka mbasi të ngrihet argument, dhe nuk ka mbasi të ngrihet argument kundër te vetëm se shpat. Prandaj shiko për vetën tënde, shpejto në çështjen tënde përpara se të bëhet dialogu. Dhe përpara se të shfaqet argumenti kundër teje, atëherë nuk të bën dobi më pendimi dhe nuk pranohet më justifikimi. Dhe as nuk pranohet më kërkimi faljes. Edhe thot pastaj i thot ky ministri, unë do të mëshirova, u tregova domthon i butë me ty, domthon dhe po të mëshiroj për atë që do të bjerë thot. Edhe unë do të takoj prisnin e besimtarëve dhe unë i kërkoj atij falje për krimin që ke bërë ti thot. Nëse ti do të mund kthehesh dhe pendohesh për atë që kërkove. Dhe unë i marr atij do të besën që ai mos të bëj ty domon asnjë të keqe, madje do të japi edhe një dhuratë. Dhe nëse ke ndonjë padrejsi të ta largoj padrejsinë thot. Dhe nëse ke ndonjë nevojë ta kryej nevojën. Kështu që unë thot qëndrova këtu thot nga mëshira që kisha për ty thot. Nga fatkeqësia që do të bjerë ty tani thot. Nëse ti vazhdon të këmbgul në tëndën. Dhe unë shpresoj që Allahu i mëdhëruar të shpëtojë ty nga kjo keqje në duart e mia. Dhe i thash nuk jam penduar, Allahu të nderoft, dhe as nuk kam kthyer rrugë, dhe as nuk kam dalë nga vendi im dhe nuk kam sakrifikuar me veten time vetëm se për shkak të kësaj dite, kupton, dhe për shkak të mëzhlisi, me shpresë Allahu i madhëruar të më mundsoj që të arrij të ti ngrej argumentin dhe suksesi im është vetëm se në dorë të Allahu subhanahu wa taala, atij i mbështetem dhe ai është më i miri mbështetës. Pastaj tregon vet Abdulaziz i thotë që Abdulaziz ka takuar Imam Ahmedin këtë kohë dhe ishte në burg. Edhe i thotë Abdulaziz me Kelkinan Imam Ahmedi thotë që ti je duke mbarë diçka shumë të rëndë, prandaj ma përmend dhe emrin tim, thotë që ti jam fundjem dhon këtu me ty. I thotë Imam Ahmedit, ti duke mbajtur vetëm. Edhe i thotë Imam Ahmedi, unë thotë kam rënë brenda thotë. Edhe un kam frikë thotë se po qesë do ta përmend emrin tat, ata do ta derdhin gjakun, do të vrasin thotë. Edhe kështu që do bëhet shkak thotë fjala ime që të vritesh ti thotë, që të vritesh ti në duart e mia thotë. Kështu që të vritëm unë është më e dashur për mua, prandaj largohu thotë me paqe. I thotë Imam Muhamedi Abdulazizit. Thotë pas Abdulazizi tregon thotë, qëndroi thotë unë ngrit në kam Amr ibn Mas'ade, edhe më tha unë nuk kujdesa me gjithë përpjekjet e mia që domthonë që të jem si thosh i mirë me ty thotë. Mirë po ti thotë ke qenë i kujdesshëm për të derdhur gjakun tënd thotë dhe je truar lakmitar për të derdhur gjakun tënd për të vrarë veten tënde thotë. Dhe i thash ndihma Allahut është më e madhe, Allahu i madhëruar është më i butë, edhe ai nuk më dorëzon mua dhe nuk më lë mua të vetja ime, edhe drejtësia e prisë besimtarëve është shumë e gjerë dhe ajo nuk më, domethënë, shpresoj që nuk më lë mua domethënë që të bien të mbëhet pa drejtësi. Edhe unë thot them, thot Abdulazizi, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Thot pas Abdulazizi. Pastaj thot urdhëroi që të më nxjerrin dhe më nxorrën nga një dhomë thot. Edhe me mua ishin disa, domthonjë njerëz që më shoqëronin thot. Edhe në mëxhis erdhën shumë njerëz nga fisi Benu Hashim, që ishin nga fisi i prisit besimtarëve. Edhe gjithashtu urdhëroi prisi besimtarëve që të vinin gjithë fuqahat, gjykatësit, ata të cilët njerëz të ditur që binin në përputhje me mendimin e prisit besimtarëve në këtë çështje. Edhe të gjithë ata që merrnin vesh nga dialogu dhe nga, domthonjë, nga dija. Edhe urdhëroi gjithashtu edhe ata, domthonjë, të parë të ushtrive të ti, domthonjë që të merrnin pjesë dhe ushtarët e ti me armë me radh, i futi gjithë aty domthonjë që të tremnin mua thotë. Edhe i ndaloi njerëzit që të largoheshin nga ky mezhlis derisa të mbaronte mezhlisi plotësisht. Edhe kur erdhën njerëzit dhe u përgatitën, nuk mungoi askush prej tyre,
Pra ty që merrni vesh nga dialogu dhe që merrni vesh nga dia, atëherë më dhan leje mua që të futem. Edhe më kaloni nga një dhom në një dhom, nga një dhom në një dhom, derisa erdha tek para dhoma për të hyrë domthon tek domthon ajo tek oborri i prisit besimtarëve. Edhe kur më pa ai domthon roja që ishte te porta e prisit besimtarëve, më tha mua, a ke nevojë ta rinovosh abdesin? I thash nuk kam nevojë. Më tha fali dy rekat para se të futesh. Dhe i fala katër rekate dhe ju lutë Allahu më dhëruar me sinqeritet që Allahu më dhëruar domthon të më forcoj. Mbasim barova, thotë e urdhruan këtë domthon që ishte rojtari i portës për të hyrë tek prisi dhe më than që sillni të futet. Edhe më tha mua, më than vesh ky person që ishte roja aty, më tha: "O ti njeri, tha, prisi e besimtarve është njeri si puna jote. Është prej fëmijëve të Ademit, domthon është njeri si puna jote," thotë. Gjithashtu të gjitha ato persona me të cilët ti po dialogon, ata janë njerëz si puna jote. Prandaj mos ki frikë për tyre. Dhe mblidhe mendjen tënde për dialogun ndaj tyre, dhe mos u trem, thotë. Dhe dije në formë të sigurt se nëse argumenti jot është më i fortë se ata dhe i thyen argumentet e tyre, edhe fjalë, ata nuk do kenë fjalë çfarë thon, atëherë ata do jenë të poshtruar, dhe ti do t'i mundësh dhe nuk kanë mundësi të bëjnë asnjë lloj dëmi, thotë. Dhe asnjë lloj të keqe. Dhe prisë besimtarëve, Allahu ja shtoft jetën do jetë me ty, thot. Dhe gjithë ata që janë me të do bëhen me ty, thot. Dhe nëse argumenti i tyre del kundrejt teje, atëherë ata do të poshtrojnë, do të vrasin, do të nxjerrin para njerëzve, edhe do të bëjnë mësim për njerëz. Prandaj mblidhe mendjen tënde dhe dijen tënde dhe mos li asgjë nga ato gjëra që ti i di, dhe ditë thuash pa i treguar aty dhe mos ki frikë, domethënë, prej prisë besimtarëve ose para skuj tjetër dhe mbështetju Allahut, dhe kërkoj Allahut të madhëruar që Allahu subhanahu wa taala zgjidhë për të tjetër më mira dhe ngriu dhe hyr tani. Edhe i thash Allahu tash përlej mirë sepse më këshillove edhe më qetësove frikën. Edhe më largove vetmin. Dhe i doli edhe dole me të për tek porta e oborrit. Thot Abdulazizi e hoqi perdën. Atë erdhën shumë burra dhe morën për krahu, disa më vendosën në të duart në qafë, edhe më morën unë me forcë, më futën për të prisin besimtarët derisa thotë dëgjova prisin besimtarët duke thënë: "Lerni, lerni, lerni," derisa filloi duke fol gjithë duke urdhëruar që lerni, derisa ka urdhëruar prisin besimtarëve. Edhe më lan. Thot në këtë moment thot u tremë më shumë se sa logjike ishte duke mik thot fare, nga tremë e madhe nga që parë thot shumë njerëz, shumë armë aty përpara, domethënë. Edhe po shikoi thot thënë që kishte lindur dielli thot. Edhe oborri ishte mbushur me safë plot. Nuk e njihja thot atë si thua kështjellën e prisit besimtarëve dhe nuk i kisha parë atëm përpara, as kisha hyrë ndonjëherë thot. Edhe kur hyra tek porta dhe qëndrova e dëgjova atë duke thënë: "Afroheni, afroheni." Edhe derisa kur domun më afruan, e pa shprisin e besimtarëve dhe se kisha parë asnjëherë atëm përpara thot. Edhe i thash: "Assalamu alejka emirul mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh." Edhe më tha: "Afrohu." Edhe unë afrova, pastaj më tha: "Afrohu disa herë." Edhe unë afrohesha nga një hap thot. Derisa erdhën në vendin ku ulin ata që bëjnë dialog, edhe dëgjoheshin fjalët e tyre. Edhe ai rojtari më afronte mua derisa thotë qëndrova në vendin tim, atëherë i tha Mamuni, që ishte prisë besimtar Mamuni quhej, ulu dhe ula. Thotë Abdulazizi: "Dëgjova një prej personave që ishin, domthonë, prej atyre njerëzve që rrinë me prisin dhe tha, mbasi hyra në portë, o prisë besimtarëve, të mjafton për këtë njerëz thotë shëmtia e fytyrës tij thotë." Domthonë që ky është shumë i shëmtuar dhe kishte kriju Allahu të shëmtuar tillë. Thotë edhe thot ky personi, vazhdon prapë thotë: "La wallahi thot maraitu khalq Allah qat aqbah wajhan minhu." Thot pasha Allah nuk kam parë thot, një krijesë sot më të shëmtuar se ky thot. Dhe un thot e dëgjova fjalën e tij dhe e kuptova të shumë mirë thot të gjithë, edhe e pash kush ishte thot. Edhe pse isha shumë i trembur. Edhe ky po më shikonte mua dhe po më shikonte mua duke u dridhur, thot, dridhe nga frika thot Belezizi. Edhe prisi besimtarët donte që të më qetësonte, edhe të më largonte këtë lloj frike që më kishte kapluar. Edhe të më bënde, domethënë, të qetë. Edhe filloi po fliste me shokët e tij, me ata që kishte përreth, edhe po fliste me ministrin e tij, po fliste për gjëra të shumta të cilat nuk kanë lidhje fare me dialogun, gjithë po bën thjesht që të qetësoja unë thotë. Edhe po shikonte tek muret e oborrit të tij, domethënë, edhe i shkoi syri tek një vend atje që ishte, domethënë, kshu ishte bërë me allçi, me këto, me çfarë bëhet me çimento me radh. Edhe thot ishte prishur ajo. Edhe i tha Amrit. Edhe i tha Amrit që kjo thot do prishet, prandaj rregulloi thot që sot. Edhe thot Amri,
Allahu ja pref dorën atij që e ka bërë këtë thotë. Atij që ka bërë këtë thotë. Allahu ja pref dorën, sepse ai thotë ka merituar ndëshkimin për këtë punë që ka bërë, që ka bërë gabim që nuk më herë shofëllon për shmurin. Thotë Abdulazizi, pasi u drejtua nga mua Mamuni, prisi besimtarë dhe më tha: "Si e ke emrin?" I thash Abdulaziz. "Djali kujt je?" Po djali Jahis. "Djali kujt?" Po Jahis djali kujt? Po djali Abdulazizit. Abdulaziz djali kujt? Thotë djali Muslimit. "Djali kujt?" Thotë djali i Meimun el-Kinanit. Më tha: "Ti je nga Kinane?" I thash po, prisi besimtarëve. Dhe më la një far kohe, pastaj më drejtua përsëri dhe më tha: "Nga jeti?" I thash nga Hijazi. Më tha: "Nga je nga Hijazi?" I thash nga Mekka. Më tha: "Kë njefti nga Mekka?" I thash prisi besimtarëve: "Të gjithë ata që janë në Mekë unë i njoh ata, përveç një personi i cili ka ardhur i huaj në Mekë, domthonjë që ka ardhur i huaj, vetëm ato nuk e njoh sot." Edhe më pyeti: "A e njeh filanin, a e njeh filanin?" Dhe numëroi një, domthonjë disa njerëz nga fisi Benu Hashim. Të gjithë njihni ata shumë mirë, edhe i thosha: "Po, i njoh, po e njoh." Më pyeste për fëmijët e tyre, për pasardhësit e tyre dhe i tregoi atij thotë, domthonjë në formë të detajuar pa pasur nevojë për diçka të tillë thotë. Dhe asë për ato pyetje që më bërin fillim fare, por ai dëshironte që të më qetësonte dhe që unë domthonjë të flisë normal. Dhe ma largoi Allahu i mëdhëruar frikën që kisha dhe erdhi ndihma e Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu i mëdhëruar ma fuqizoi kurrizin tim dhe ma forcoi zemrën time dhe ma mblodhi mendjen time dhe vendosmëria ime u forcua, më zjerua kërharori, gjuha ime u zgjidh dhe shpresova që të vi ndihma prej Allahut të mëdhëruar kundër armikut tim. Atëherë më drejtua Ma'muni dhe më tha: "O Abdulaziz, unë mora vesh që ti e ngritur në xhamin e madhe edhe ke thënë që Kur'ani është fjalë Allahu nuk është i krijuar. Në sy të krijesave të gjithë. Edhe kërkove që të bësh dialog, domethënë me ata kundërshtarët e tu në këtë çështje dhe unë të jem prezant dhe jem dëshmitar dhe gjykatës me tyush." E tu dëgjoj dy palët. Dhe unë ja thot, tash do të bashkohem me ta dhe me kundërshtarët e tu që ju të dialogoni për para me dhe unë do jem gjykatës në me tjush dhe nësë argumenti është me ty dhe haku është me ty ne do të ndjekim dhe nësë argumenti është kundër teje dhe haku është me në më thënë nuk është me ty ne do të ndëshkojmë. Dhe më pasë të drejtua Ma'muni Bishr el-Mirris dhe i tha: "O Bishr, ngriu, shko të ka Abdulazizit dhe dialogo me të dhe të regu i drejt me të." Tha Abdulazizi: "Unë ngrit Bishri, thot, prej vëndit ti, si kur se ngrijet Luani, thot, i cili sulmon, thot, dhe teja gjahun e ti, thot. Dhe erdi, dhe unë mi mua me vendosi, thot, gjujnë e ti, thot, te kofsha ime dja, thot. A i sa gad, ishte gad duke më thyrë, u thot, dhe në qëndrë me gjithë fuqin e ti, thot. Dhe i thash, avashtë, se prisë besimtarëve, Allahu ja shtoft jetën, nuk të ka urdhruar të më vrasësh. As nuk ka urdhruar që të mosh padresi, por të ka urdhruar që të bësh dialog me mua, të tregosh i drejtë me mua." Edhe i bërtiti Ma'muni i tha: "Largohu prej tij." Edhe e përsëriti këtë gjë disa herë derisa u largua. Thot Abdulazizi: "Më pas u drejtua nga unë Ma'muni dhe më tha: "O Abdulaziz, dialogo me të për atë që dëshiron dhe argumento, dhe ai do argumentohet, pyet edhe ai do të pyesi dhe të tregoni të drejtë në fjalët tuaja, sepse unë do t'i mbaj mend të gjitha fjalët tuaja, do të dëgjoj shumë mirë dhe do t'i ruaj çfarë keni thënë." Tha Abdulazizi: "I thash, dëgjova dhe u binda, o prisë besimtarëve. Por unë desha të them diçka, nëse e shikon të arsyesh me prisë besimtarve që të flasë për diçka." Tha: "Fol, çfarë dëshon?" I thash: "O prisë besimtarve, Allahu ta shtoft jetën, unë jam njëri arab dhe fjale ime thot është delikatë, unë kam fjale që i them fjale të holla, që duken unë të holla, por ato kanë kuptimi shumë dhaja thot. Edhe prisë besimtarë nuk i ka dëgjuar fjale të mija më për para, parë kësaj kohën. Shu që fjale të mija të më dhaja për prisën e besimtarë mund të jenë shumë të vogla. Kurse Bishrin, prisi besimtare ka dëgjuar më përpara dhe fjalët e tij të vogla për të duken të mëdha. Kështu që nëse është e mundur që prisi besimtarëve të më jap leje mua që të flasin disa fjalë përpara mezhlisit që të krahasoj fjalët e mia me fjalët e tij dhe ta kuptoj, domethënë mënyrën time të folurit. Më pas na bashkojnë neve kur të dëshirojmë për të bërë dialog mbas asaj kohe. Tha Ma'muni: "Unë jam i shqetësuar me çështjet e muslimanëve dhe unë të bashkova sot ty me kundështarët e tu, për shkak se ti shfaqe kundështimin dhe e qortove mendimin e tyre, thot. Dhe pretendove që ti ke mundësi të kthesh aty përgjigje. Dhe kërkove që të bashkohesh me ta për të dialoguar, dhe unë nuk kam mundësi të bashkoj më me ta, vetëm se nëse bëhet fjalë për ta vazhduar këtë mezhlis derisa të përfundohet, thot." Thot Abdulazizi: "Atëherë thash me veten time, unë këtë kërkova që Allahu i mëdhur të më mundsoj që të mbrij deri këtu, thot.
dhe që Allahu subhanahu wa taala mundsoj që të tregoj të vërtetën. Atë kthehem tashim mbrapsht mbasi Allahu më dhuroi mundsoj që të dalë të tregoj njerëz të vërtetën, edhe ta thyej besën që i dhash Allahu subhanahu wa taala, ta mohoj mirësinë e tij, edhe atëherë thot o prisë besimtarve, unë nuk ta kërkova të lëgjeje sepse kisha frikë për dialogut, dhe as e kam nuk e kam pamundur të bëj dialog, por e kërkova vetëm për arsyen që tregova, thot. Edhe atëherë i thot prisë besimtarve, mamuni i thot Bishit, dialogo me të o Bishër për çfarë dëshiron. Tha Abdulaziz, i thash o prisë besimtarve, nëse ti e shikon të arsyeshme, më japësh leje, desha të flas diçka që më prekupoj mua përpara se, domethënë, të filloj dialogun. I tha fol çfarë duash. Dhe i thash, po të pyes, domethënë, për hir të Allahut të prisë besimtarve. A ke dëgjuar ti, domethënë, kush është njeriu më i bukur që ka qenë ndër fëmijët e Ademit, në njerëz që kanë jetuar, domethënë, mbas Ademit alayhis salam? Kush është? Dhe më tha, është Jusufi alayhis salam. I thash, domethënë, kthe të drejtën në prisë besimtarve. Dhe pasha Allahun nuk i kanë dhënë Jusufit a.s. për bukurinë e fytyrës tij. Kush njeriu më i bukur është Jusufi a.s. Nuk i kanë dhënë për bukurinë e fytyrës tij, thotë dy bajka, thotë. Dy bajka nuk i kanë dhënë për bukurinë e fytyrës tij, thotë. Përkundrazi, ai për bukurinë e fytyrës tij u burgosët. Edhe pse dëshmitarët dolën pro tij dhe vërtetuan që ai ishte i pastër, edhe pse vet gruaja e ministrit e vërtetoi që ajo ishte ajo gabimtare që e bëri këtë gabimi, por e futën në burg mbasi, domethënë, ndodhja që ndodhi për shkak të bukurisë së fytyrës tij, siç ka thënë Allahu i mëdhur, thumma badalahum min ba'di ma ra'ul ayati laysjununhu hatta hin. Më pas atyre u duke arsyeshme mbasi shikuan argumentet e qarta që ta burgosin atë deri në një farkohe. Kështu që Allahu i mëdhur me mand fjalës tij tregoi që ai u burgos pa bërë ndonjë gabim. Për vetë faktin, sepse i kishe fëtyrë në ditë bukur, që të alergonin atë nga ajo, dhe të alergonin, në më thënë, gruan nga Jusufi, Jusufi nga gruaja. Edhe kështu a i qëndroj për një kod gjatë në burg, deri sa shpjegoj andrën, edhe e pa mbreti vetë dijen e ti, edhe atëre mori mali për të atakuar atë, dhe tha, wa qala al-maliku tuni bi astakhlisu li nafsi, dhe tha mbreti, ma sillni këtu se unë e kam do të zgjidhë atë për veten time. Kështu tha mbreti, thot, kur dëgjoj për dijen e Jusufit dhe për njohuritë e tij që kishte. Mbasi dëgjoj fjalën e tij, thot, dhe kur hyri Jusufi dhe dëgjoj fjalën e tij, edhe pasi sa bukur ai fliste, ai thot ia dha gjithë pushtetin e tij në dorë dhe e bëri sikur të ishte vetë mbreti poshtë tij dhe jo sikur të ishte ai mbreti në të vërtetë. Edhe gjithë që arriti Jusufi alayhiselam, e arriti me fjalën e tij dhe me dijen e tij, jo me bukurinë e tij. Pande ka thonë Allah i më dhuar, felemma kellemahu kale inne kelljome ledejna me kinun emin. Thot dhe kura i foli, i tha ti sot i e pushtet shëm të këne dhe i e besnik, i thot mbreti Jusufit a.s. Kale gjalni ala khazain il ard, i thot Jusufi më vendos mua, më bëj mua të parë të, dhe më thonë, të hangareve, të që kishë vendos ato pasurit në tokë. Inni hafidhun alim, unë thot jam besnik, kujdeshën, dhe më thonë, edhe alim i ditur. Edhe nuk tha Jusufi që unë jam i bukur, por thoi jam i besnik dhe i ditur. Thot Allahu më dhuroi wa kadhalika makkanna li Yusufi fil ard. Allahu më dhuroi tregon që kështu do i dham pushtet Jusufit në tokë. Yatabawwa minha haythu yasha, ai lviz ndër si dëshiroi. Dhe pasha Allahu në prisë besimtarëve, unë nuk shqetësohem, edhe sikur fytyra ime të jetë dhe më e shëmtuar se ç'është sot. Përderisa Allahu më dhuroi më ka dhënë këtë dije që më ka dhënë, edhe më ka mundësuar që unë të kuptoj të vërtetën, domthonë librin e Allahut subhanahu wa taala. Thot Abdulazizi, dhe më tha Mamuni, përse e the këtë fjalë? Dhe çfarë shtyu të thuash këtë fjalë? I thash, thot Abdulazizi, i thash, dëgjova një person për aty që ishin prezente me ty që të tha ty, mjafton që të shikosh, domthonë që të marrësh vesh se çfarë fjalë thot ai, thot, shikosh sa i shëmtuar është në fytyrën e tij, thot. Dhe mua nuk më dëmton, thot, shëmtia e fytyrës time, thot, me dijen që më ka dhuruar Allahu dhe me të kuptuarin që më ka dhuruar Allahu më dhuruar në librin e tij dhe në sunetin e profetit të tij sallallahu alaihi wasallam. Aty do të buzëqeshi Mamuni dersa vendosi dorë në gojën e tij dhe i thash, o prisi besimtarve, Allahu të ashtof jetën. Unë të pash që ti do të po shikoje atë gdhendin që ishte prishur edhe dhe më thënë atë suvan që ishte dhe më thënë ishte fryr edhe po të regoje dhe i the amrit që dhe më thënë edhe të regoje dhe amrit që dhe shtu dhe më thënë që fajn e kishte i që e ka bërë edhe nuk e kishte fajn vetë suvaja edhe amri u lutë kundër ti që kishte bërë. E tha Mamuni, po, tha, faj, bimi e të që ka bërë, thot. Nuk bimi vetë gjenë që është bërë.
Edhe i thash, këthet vërtetën në prisit besimtarve, edhe ky personit vërtet, ky thot që orton zotin tim përse më ka kryuar mua të shëmtuar, thot, ky personi. Edhe atër thot, ma muni, thot, bustjesh akoma dhe më shumë dhe se ju duke në dhëmë, thot. Thot, Abdulaziz, dhe pase u drejtua nga unë, thot, ma muni, dhe më thau, Abdulaziz, dialogo me shokun tëndë, sepse me zhlisi, thot, u zgjati shumë, thot, pa bër dialog. Edhe i thash, o prisit besimtarve, Allah u të ashtot tjetën. Ata të cilë dialogojnë, nëse nuk kanë një bazë të këtë cilë ata kthehen, kur ata bie në kontradit, thot, ata janë si njerëzit që hecin rrugës, por nuk kanë rrugë. Nuk e dinë se ku është rruga për të ndjekur atë, dhe asë nuk e dinë vëndi nga unisën dhe vëndi ku të shkojnë, kështu që ata, thot, janë si personi cili ka humbur rrugën gjithmonë, thot. Kështu që ne, thot, duhet vendosim një bazë të këtë cilë të kthehemi nëse ne bijem në kontradit, dhe sa herë do mënë që ne bijem kontradit, kthehemi të kajo, thot. Dhe nëse ne i gjejmë thotë që ne jemi tek ajo bazë, atëherë mirë, nëse nuk e gjejmë nuk e hedhim sy të fare domo pasaj argumenteve të tjera. Thotë Abdulazim tha dhe më tha Mamuni, thotë shumë mirë, fjala që thotë është shumë mirë, thotë. Tregos atë kush është baza jote tek e cila ti dëshiron thotë që ditë bazohesh thotë në dialogun që ti dëshiron të bësh me Bishrin. Edhe ai thotë të tregoj atë bazën e tij dhe të bini dakord për diçka të tillë. Thash, thotë Abdulazim, thash o prisi besimtarve, Allahu ta shtoj jetën. A ka bazë më të mirë ndërmjet meje dhe me ti se sa ajo që na ka urdhëruar Allahu i madhëruar dhe ajo që ka zgjedhur Allahu subhanahu wa taala dhe ajo që Allahu i madhëruar na ka edukuar neve dhe na ka mësuar dhe na ka udhëzuar që nëse ne bien në kontradikt të drejtohemi tek ajo. Dhe nuk na ka dhënë, nuk na ka lënë neve që ne zgjedhim vetë për vetë tona. Dhe më tha Mamuni, a ekziston kjo për Allahut? Domthonjë që kur ne kemi kontradikta të kthehemi diku të kemi një bazë. I thash po prisi besimtarve ka thënë Allahu i madhuar në Kur'an fe in tanazatum fi shay'in faruddu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minun billahi wal yawmil akhir zalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Nëse ju bini në kontradikt në diçka, ktheheni kontradiktën tuaj tek Allahu dhe i dërguari i tij. Nëse jeni me të vërtetë besimtar, domethënë nëse me të vërtetë besoni Allahu dhe ditën e fundit, kjo është më e mirë dhe ky është domethënë përfundimi më i mirë për ju. Kështu që Allahu i madhuar ne na ka mësuar dhe na ka edukuar dhe ka zgjedhur për besimtarët atë që është më hajër për ta dhe në më thënë originën më dhe bazën më të mirë në cilën duhet kthehen ata nëse bie në kontradikt. Dhe unë edhe Bishri urprisi besimtarëm kemi rënë në kontradikt, thotë. Kështu që baza të kësilën e do kthehemi është libri Allahu dhe suneti profetit sallallahu alaihi sallam, sigur se në ka urdhuar që nëse ne bie në kontradikt në diçka të kthehemi të libri Allahut, nëse ne gjim diçka të ka i, atë kthehemi të suneti profetit sallallahu alaihi sallam, dhe nëse ne nuk gjejmë asgjë as te libri i Allahut as te suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam, atëherë ne e përplasim këtë lloj gjeje pas muri. Dhe nuk e kthejmë syt asaj gjeje. Thot Bishri. Atëherë filloi foli Bishri dhe tha: "Ku na ka urdhëruar Allahu që ne nëse bijem në kontradikt kthehemi te libri i Allahut dhe te suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam?" I thash: "Ti sigur nuk e dëgjova atë çfarë thash në fillim." Ka thënë Allahu i mëdhëruar: "Ya ayyuhalladhina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasula wa ulil amri minkum." Ka thënë Allah i madhuruar, o ju që keni besuar bindjen e Allahut dhe bindjen të dërguarit dhe të parëve tuaj, dhe nëse bini në kontradikt në diçka, ktheheni atë tek Allahu dhe dërguari i tij, nëse me të vërtet besoni Allahun në ditën e fundit, kjo është më e mirë dhe me përfundimin më të mirë për ju. Tha Bishri, Allah i madhuruar na ka urdhëruar që ne të kthehemi tek Allahu dhe dërguari i tij, nuk na ka urdhëruar të kthehemi te libri i tij dhe as tek suneti i profetit të tij. Tha Abdulazizi, për këtë nuk ka kontradiktë me besimtarëve dhe asë me dietarëve, që nëse ne themi kthehemi tek Allahu, domethënë kthehemi te libri i Allahut. Dhe nëse ne kthehemi te profeti sallallahu alajhi wasallam, mbas vdekjes tij kthehemi tek suneti i tij. Dhe nuk dyshon në këtë lloj gjë vetëm sa ata të cilët janë mulhidun, domethënë janë mohues. Edhe këtë lloj gjë e ka është transmetuar prej Ibn Abbas, e ka transmetuar një numër dietarësh, edhe prej të cilëve është marr dija. Tha Abdulaziz, më tha Mamuni, atëherë thot vendosni bazën tuaj Abdulaziz dhe bini dakord për të dhe unë jam dëshmitar në mes jush në inshallah. Tha Abdulazizi, i thash o prisi besimtarve, ai person i cili devion në librin e Allahut, bën devijim në librin e Allahut, duke mohuar ose duke shtuar ato që janë librin e Allahut, më të nuk dialogohet me shpjegimin e ajeteve kuranore dhe as me tefsir dhe as me hadith. Më tha, atëherë me çfarë dialogosh me të? I thash, me të dialogohet vetëm se duke i lexuar tekstin e Kur'anit. Siç ka thënë Allahu i Madhëruar, i ka thënë profetit të tij sallallahu alejhi wasallam, shikoj subhanallahu, si sjell ajet kuranor, dëgjoni tash, po flasum tash. Ja sjell ajet kuranore sikur ajet kanë zbritur për bishën mirrisin në të vërtetë. Dhe kjo tregon dijen e madhe që kanë pas dietarët e selefëve. Shikoni tash, do shikoni çuditë të çuditërave. Vallahi se si e kanë pas kuptuar selefët Kur'anin. Dhe ky lloj njeriu
Kjo ka kuptu Kur'anin, po kjo, dhe më thënë, e ka tretur Kur'ani, Kur'ani gjithë ka hyrë në gjakun e ti, në zemrën e ti, çdo ajete sill kur doj, si doj, i di ajete të gjitha, domthonë, për çfarë vlen ky ajet, sill 100 ajete për një herë, për një çështje, e kupton? Mashallah ka domthonë tregon vallahi dije shumë të veçantë. Në kjo tregon vlerën e madhe që kanë selefët përpara dijes tonë. Dijes aty që kanë më mbrapa tyre. I thotë Mamuni, atë me çfarë delegosh domthonë? Kush janë baza, argumentet? I thotë do delegoj vetëm me tekstin e Kur'anit. Sepse Allahu i madhëruar i ka thënë profetit sallallahu alejhi wasallam كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم تتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن ثوت الله ما ضرور كشتو نت kemi dërguar ty tek një umet para ti kanë qenë umete të tjerë që ti tu lexosh atyre shoqë që tu lexosh atyre atë që ne ta kemi shpallur që tu lexosh thot dhe ata thot janë ata janë ata cilët e mohojnë mëshiruesin, domethënë ata cilët e mohojnë Allahun, me ta nuk flit me shpjegime, me ta flit vetëm me tekstin Kur'anit, lexoj ajetin Kur'anor, kaq. Kjo është detyra jonë ndaj tyre. Kul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Thuaj Zoti im është Allahu, nuk ka të adhuruar tjetër për veshti, atij më jam mbështetur dhe tek ai është kthimi. Gjithashtu ka thënë Allahu i mëdhuruar, thot Abdulazizi, ka thënë Allahu i mëdhuruar, kul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum. Thuaj e jeni t'u lexoj juve se çfarë ua ka bërë Zoti juaj haram. E jeni t'u lexoj, domethënë e urdhëron për vetë që t'u lexoj. Gjithashtu i thot Allahu i mëdhuruar për çifutët, të cilët pretenduan se disa gjëra i ka bërë Allahu haram kur ato ishin haram në të vërtetë. Kul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Thuaj sillni Teuratin dhe lexojini atë nëse jeni të vërtetë. Lexojini, domethënë ka urdhëruar Allahu për të lexuar. Gjithashtu Allahu i madhuar i ka thënë profetit sallallahu alajhi wasallam wan atlu al-Quran, do më urdhëruar gjithashtu që ta lexoj Kur'anin. Femen ihtada fa inma yahtadi nafsi, dhe kush udhëzohet ai udhëzohet për veten e tij. Kështu që Allahu i madhuar e ka urdhëruar profetin e tij sallallahu alajhi wasallam për ta lexuar Kur'anin dhe nuk e ka urdhëruar për ta shpjeguar atë. Shpjegimi vlen për atë që e pranon leximin, kurse ai i cili mohon leximin, Si mund është të dialogosh me të në shpjegim? Dhe më tha Mamuni, pse bishri bie në kundërshtim me ty vetë në tekstin e Kur'anit? I thash po, ai më bie në kundërshtim me mua në tekstin e Kur'anit, ose për ndryshe ta lë mendimin e tij. Tha Abdulazizi, i pastaj u drejtova bishrit dhe i thash, o bishër, kush është argumenti jot që Kur'ani është i krijuar? Më sill mua thot atë ja shtizën më të mpreft nga domethënë nga ato shtizat e tua dhe më godit me të thot që mos kesh nevojë për të përsërisësh argumentin një pas tjetrës. Edhe më tha, Fabishri, ti thua që Kurani është gjë apo nuk është gjë? Nëse ti thua që është gjë, atëherë ke pranuar që është i krijuar, sepse gjërat janë të krijuara vetëm me tekstin e Kuranit. Dhe nëse ti thua nuk është gjë, atëherë ke mohuar thot sepse ti pretendon që argumenti i Allahut mbi krijesat e tij nuk është gjë. Tha Abdulazizi, i thash bishit, nuk kam parë njëri më çuditshëm se ti thot. Ti do pyet vet edhe përgjigjesh vetot. Edhe më quan dhe mua qafir thot, pa e dëgjuar fjalën time se çfarë do të themun thot. Nëse ti pyet, atëherë unë të përgjigjem thot. Pra ne dëgjoj prej meje përgjigjen time sepse unë ditë përgjigjen për veten time dhe ditë argumentohem për mendimin tim. Ndërsa nëse ti dëshiron që më tregosh unë jam gabim e të flasësh për të hutuar njerëzit, për të hutuar mua, për të më larguar argumentin, ta dish se vetëm se më shtuar më shumë, më thënë, drita edhe të kuptuarit e të vërtetës me suksesin prej Allahu subhanahu wa taala, edhe unë mendoj se ti je prej atyre që ka mësuar disa fjalë ose i kanë dëgjuar ato, edhe kanë dëshirë të thonë ato nga fillimi deri në fund pa ndërprerje kushtet. Pastaj thot Abdulazizi, më erdhi thotë, më thotë, më drejtua Mamuni. Thotë, u drejtua Mamuni bishë dhe i tha: Tha të vërtetën Abdulazizi, dëgjoj përgjigjen e tij, pastaj kthej përgjigje për çfarë dëshirosh. Më pas më tha: "Fol Abdulaziz dhe përgjigju atë që thaj." Thot Abdulazizi, ti pyete, a është Kur'ani gjë apo nuk është gjë? Nëse ti ke për qëllim me fjalën gjë, kuptim fjala gjë, që është domethënë që ekziston. Nëse themi gjë ekziston dhe nëse nuk është gjë, nuk ekziston, atëherë themi po është gjë. Nëse ke për qëllim me fjalën gjë, që Kur'ani ka emrin, siç ka emrin Kur'an ose Furqan ka emrin gjë, atëherë themi jo, nuk është gjë. Tha Bishi, unë nuk e di çfarë thua, as nuk e kuptoj, as nuk e logjikoj, as nuk e dëgjoj këtë që thua ti. Prandaj patjetër duhet më japësh një përgjigje që unë ta kuptoj, a është gjë apo nuk është gjë. Domethënë do përgjigjet prej ere, o po jo.
Domthon bishri I do gjëra domthon me thik. O bardhëzi, nuk ka domthon zverd ku që jeshile nuk ka. Kupton? Dhe kjo është problematika domthon e njerëzve, të cilët domthon I duan gjërat vetëm bardhëzi në të kotën e tyre. Në një kohë që ky e shpjegon thotë që nuk janë gjithë gjëra bardhëzi. Ka të bardh, kuqe, zverd, jeshile, prandaj përgjigje nuk mund të jepet më po më jo. Domthon vallahi është fatkesi. Ja ku keni shembullin. Dhe I thot Bishri, unë nuk e mora vesh të gjithë, as nuk kuptova, as nuk e logjikova, as nuk e dëgjova. I tha Abdulazizi, the të vërtetë, tha. Ti as nuk kupton, as nuk logjikon, as nuk dëgjon. Atë gjithë mund thot. Dhe e ke përshkruar veten tënde me përshkrimet më të ulta, më të shëmtuara thot. Edhe zgjodhe për veten tënde zgjidhjet më të këqija thot. Edhe Allah I madhëruar I ka qortuar në librin e tij ata të cilët zgjodhin atë që ke zgjedhur ti thot. Ose ata që kanë përshkruar veten tënde atë që ke përshkruar ti thot. Ka thënë Allah I madhëruar në Kur'an. Mjë vërqesh. Thot, inë në shërët dëwabi, inë dëllaj sumu lbukmu lëdhine la ja akilun. Thot, dëwab, dhe më në qënë ato që jesin të tofët. Thot, kafshët më të këqia të ka Allah e madhuruar janë ata të cire në shurët me mecët të cire nuk logjikojnë. Thot, dhe sikur Allah e madhuruar të dinte që për të këta ka hajer, do t'i bënd ata që të të gjonin, dhe sikur ata të gjonin, dhe këthinin shpinën të vërtetës. Gjithas nuk ka thënë Allah I madhëruar, e fënë të tusë një sëmë, o të hdilom, jo më në kanë e fjodhalali më bin, ati e I cili bënd të gjënë në shurdhët, ose u zonë të verbrit, edhe nësa ta janë në humbjet qartë, gjithas nuk ka thënë Allah I madhëruar, ula I ke ledhin e shtarot dhalalit e bil huda, do të ata ishën ata cilët e blen humbjen dhe shitën u zimin, Për ma rabi hatë të gjaratum, dhe nuk fitoj të rektia e tyro, ma kanu më të dinë, nuk ishën të uzuar. Dhe se pasaj, lezon këtë deta, kur thotë Allah I madhuruar, sumë më mbukë më në omjo, shurdh, me mecë, të verbrë, dhe ata nuk thejnë. Edhe këto dhe të jetë janë të shumë të Kur'an, dhe Allah I madhuruar, I ka lavdruar në Kur'an, ata të cilët e dëgjojnë fjallën, edhe të cilët e dëgjojnë fjallën, dhe ndjekin atë në formë më të mirë. Thotë Allah I madhuruar, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah ata cilet e dëgjojnë fjalën e fjalën Allahu subhanahu wa taala dhe ndjekin ato në më të mirë ulaika alladhina hadahum Allah këta janë ata të cilët I ka udhëzuar Allahu ulaika humul ulul albab dhe këta janë ata të zotët e mendjeve gjithashtu ka thënë Allahu I madhëruar wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunuhum tafidhu min ad-dam' mimma arafu min al-haq fa Allahu I madhëruar dhe kur ata dëgjojnë Qëfa I ka zbritur të dërguarit, ti shikon që për syve të tyre dalin lot, thot, nga e vërteta që ata njohon. Gjithashtu ka thënë Allah I madhuruar, wa kalu sami'na wa ta'na ghufrana ka rabbena wa ilejke al-mësir. Kanë thënë Allah I madhuruar, që besimtarë thënë, dëgjuam dhe u bindëm në fal neve zotë jonë dhe të këti është këthimi. Gjithashtu ka thënë Allah I madhuruar, wa I sarafna ilejke nëfara minë gjinë jes të mi'un e l-Qur'ana, falemma hadaruhu, kalu ansitu. Edhe kujtohet kur ne sollëm të një grup xhindësh që ata po dëgjonin Kur'anin dhe kur ata erdhën aty than dëgjoni, heshni dhe dëgjoni, falamma qudhiya wallu ila qaumin mundirin dhe kur mbaroi ata u kthyen te populli I tyre para lajmërues. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi ila tariqin mustaqim. Than popullion, ne kemi dëgjuar një libër që u zbrit mbas Musës, është vërtetues për atë që ndodhet, domethën përpara ti domethën fton udhëzon për tek haku dhe për tek rruga e drejtë. Edhe ajete të tilla në Kur'an janë shumë. Thot ti nuk zgjodhe për veten tënde as atë që zgjodhi profeti, as atë që zgjodhen besimtarët, as atë që zgjodhen ehlu kitabi dhe as atë që zgjodhen xhindët. Thot Abdulazizi, më tha Mamuni, mjafton me kaq Abdulaziz dhe ktheu te aty ku ishte, thot, edhe sqaroje atë gjë dhe shpjegoi atë që po tregoje, thot. Edhe argumentoi për veten tënde. I tha, "Sho prisi besimtarëve, Allahu subhanahu wa taala ka të reguar për fjallën e ti, si që ka të reguar për vetën e ti, thos. Më thënë dhe, ka përdorë për fjallën e ti, atë që ka përdorë për vetën e ti, thot. Sepse fjallë e ti është për cilësive të ti. Dhe, Allah I madhuruar nuk ka për cilësive të ti gjën. Gjëja, dhe më nuk është për cilësive të Allah, gjëja, një. Gjithashtu dhe nuk është për emrave të ti, thot. Dhe Allah I madhuruar, thot, të ka të reguar të gjëj, fjallën gjë, për vetën e ti, thot. E ka treguar vetëm për të pohuar që, domethënë në aspektin e ekzistencës dhe mohimit të mos ekzistencës. Domethënë kur thotë Allahu është gjë me kuptimin që ekziston, në të vërtetë që ai ekziston dhe për të mohuar atë që ata që e mohojnë ekzistencën e Allahut subhanuhu teala. Me kuptimin, domethënë ka për qëllim këtu që fjala gjë përdoret me dy kuptime. Kuptimi I parë është krijesat quhen gjëra. Dhe kuptimi I dytë është çdo gjë që ekziston, çka ekziston quhet gjë, sepse ajo ekziston. Dhe Allahu I madhuar thotë E ka quajtur veten e tij gjë, jo e ka quajtur, por e ka përdorur fjalën gjë për veten e tij kur atëherë kur domethën
ka treguar domthon për ekzistencën e tij. Thot Allah i madhëruar dhe domthon ka treguar për dëshmin më të madhe që është dëshmia e tij. Thot Allah subhanahu wa taala. Thot walakinahu thot Abdulaziz walakinahu dalla ala nafsi annahu shay wa akbar al-ashya ithbatan lil-wujud nafyan lil-adam. Por Allah i madhëruar ka treguar për veten e tij që ai është gjë dhe është gjëja më e madhe për të pohuar ekzistencën e tij dhe për t'i përgjigjëshruar mos besimtarët që mohojnë ekzistencën e tij thot dhe që mohojnë rububien e tij thot që kanë qenë të popullit të mbarshëm thot Allahu më dhuron Kur'an kul ayu shay'in akbaru shahada thuaj cila gjë është dëshmia më e madhe kulillah thuaj Allahu më thuaj Allahu më dhuron veten e tij gjë jo gjë po gjë më e madhe kush është dëshmia më e madhe kush është gjë që është dëshmia më e madhe kul ayu shay thuaj cila gjë është dëshmia më e madhe thot thuaj Allahu është dëshmitarën me mendën e djush. Thot, tregoj Allah i madhur për vetën e ti që a i është gjë, por jo si gjërat, dhe zbriti për këtë një lajm të veçantë, sepse a i e dinte që Xehmi dhe Bishri, edhe kur shtot fjallë të tyre, do t'i devijojnë emrat Allahut, dhe do t'a krahasojnë Allah me krijesat e ti, thot, dhe do t'a fusin fjallë e ti tek emrat e krijuar, pra ne ka thënë Allah i madhuruar, lejse ke mithli i shej, nuk ka si a i as gjë. Dhe më thënë, Allah është gjë, por nuk është si gjërat. Pra edhe nuk ka si e i, as gjë. E qartë, kjo është ideja. Kështu që Allah i madhuar në zorri vetën e ti, dhe fjallët e ti, dhe cilësit e ti, prej gjërave të kryuara ma antë këti lajmit, në cilën e i përgjështron ata të cilët e deformojnë libërën e ti, dhe shpifin kundre ti, dhe përgjësojnë Allah me kryesat e ti. Ka thonë Allah i madhuruar, walillahi l'esmaul husna fed'u biha, të Allah të janë emër të bukur, fëdru biha lutuni ati me to o dhe rullë ledhini në lëfiduna fjesmaj dhe largoni për e tyre që devijojnë bëjnë devijime deformime në emrat e ti bëjnë deformime në emrat e ti po flasun të shkja jo ke Abdulazi dhe më thënë ndër tjera është që e quajnë Allahun me emra që i si ka si për shumë gjë është a quajtë Allahun gjë mësë quajtë gjë ose a quajtë Kurani gjë më radhë përdojnë në formë të gabuar dhe keqë përdorimi këtyre dhe më thënë normalisht që një probleme. Pastaj thotë Allahu i madhëruar, thotë, basi të rëgoj që ne du t'i lutëm e Allahu me emrat e ti, edhe të largohemi nga deformimi aty që deformojnë emrat e ti, thotë, na ka të rëguar emrat e ti në librën e ti. Dhe nuk ka të rëguar që një për emrat e ti është gjëja. Dhe gjithashtu dhe profetis sallallahu alejhi dhe sellem, kur ka thënë që Allahu ka 99 emra, kush i llogarit ato hyn xhenet, nuk ka të rëguar që një për emrave është, emrat e Allahut është fjala gjë. Po pas Allahu i madhëruar ka të rëguar për veten e ti, gjithashtu siç ka treguar, domethënë, ka gjithashtu Allahu i madhëruar thotë ka treguar për fjalën e tij, siç ka treguar për veten e tij, që do t'rregoj krijesave që fjala e tij është domethënë pjesë e qenies së tij dhe cilësi për cilësive të tij. Thotë Allahu subhanahu wa taala, "Wa ma qadarullah haqa qadri iz qalu ma anzala Allahu ala bashari min shay." Thotë nuk e vlerësuan Allahun siç takon madhështisë së tij kur than nuk i zbriti Allahu njerëzve asnjë gjë. Në më në qyti shpallin qëfar? Gjë. Në qyti shpallin gjë. Kull më nënzën e kitabë e lëdhijabi i Musa, thuaj kush e zbriti librin të cilin u asoli Musa drit edhe uzim për njerëzit. Kështu që Allah i madhëruar e qërtoj që futin i cili e mohoj që të urati është gjë. Sepse thot një për i muslimarme po dialogonte me një person për që futve në Medine. Dhe muslimani po e të regon dhe që futit nga të urati shenjat e profetit sallallahu alejhi dhe sellem dhe profecinë e tij derisa e vërtetoi me Taurat. Atëherë qeshi që futi dhe tha, nuk ka zbritur Allahu njerëzve asgjë, asnjë gjë, domthonë asnjë libër. Kështu që Allahu i madhëruar zbriti këtë lloj lajmi për ta përgjigjëshruar këtë dhe për ta qortuar këtë lloj fjale dhe për ta konsideruar këtë shpifje të madhe, kur domthonë kur një person e konsideron fjalën e Allahut asgjë. Kur ai mohon që fjala e Allahut është gjë. Domthonë çfarë ndodhi? Kta thanë çfarë thanë këta domthonë? Çifuti tha që Allahu më dhuroi nuk ka zbrit njerëz vazgjë. Domthonë çfarë ka zbrit? S'është gjë domthonë. Ai që ka zbrit Allahu nuk quhet gjë. Nuk është gjë. Atëherë domthonë thotë ky që Allahu më dhuroi tregoj me anë të këtij ajetit që fjala e tij është gjë. Në kuptimin që ajo ekziston, se përdesë çifuti e mohoi që nuk ka zbrit njerëz vazgjë, zgjë domthonë mohoi ekzistencën. Prandaj Allahu më dhuroi thotë që ka treguar domthonë që ka përgjigjur këtë gjë, thotë ata nuk e kanë vlerësuar Allahun siç takon madhështisë kur thaan nuk i ka zbritur Allahu njerëzve asnjë gjë. Domthonë konzrot mohim kur ti thuaj që Allahu i madhur nuk ka zbritur gjë njerëzve. Kjo tregon se fjala gjë përdoret domthonë për ekzistencën. Këtë ka përqëllim thotë Abdulazizi.
Sikurse ka treguar, vazhdon thot pastaj sikurse ka treguar kema del thot ala nefse ne ushej lese ke lesha. Sikurse ka treguar për veten e tij që ai është gjë, por jo si gjërat në një vend tjetër ku thot. O men adhlamu mimmen iftara ala Allah kadiban wa qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Po dhe kush më mizor sa ai i cili shpift kundrejt Allahut ose domthon thot mua më shpallur kur ati nuk e shpallur gjë. Dhe kjo tregon me anti lajmi që shpalli Allahut është gjë. Është gjë me kuptim thot. Në kuptimi i saj që është diçka, është gjë. Dhe Allah i madhruar e ka qortuar atë që e mohon që fjalë Allahut është gjë. Dhe Allah subhanu wa ta'ala nuk e ka shfaqur fjalën e ti me emrin gjë. Nuk ka thënë që emrit që libri ti quhet gjë, ose fjalën e ti quhet gjë, por ka të reguar që është gjë me kuptim që ekziston. Kështu dhe kuptimi. Dhe nuk e ka shfaqur fjalën e tij me emrin gjë, thotë që mos dalin ata që bëjnë dredha dhe devijojnë emrat Allahu subhanahu wa taala edhe ta fusin atë në grumbullin e gjërave të krijuara. Por e ka shfaqur librin e tij me emrin e tij, El Kitab, El Nur, El Huda, dhe nuk ka thënë kush e zbriti gjën që i erdhi Musës, por tha kush e zbriti librin që i erdhi Musës. Kështu që Allahu i madhëruar thot nuk e ka bërë fjalën gjë emër të librit të tij, por e ka bërë vetëm përshkrim për treguar që ekziston, do të thotë ka ekzistuar domthonjë. Sikurse ka domthonjë ka emërtuar librin e tij me emra të tjerë që njihen siç tregova, thotë si dritë, udhëzim, shërim, mëshirë, hak, Kur'an e tjera. Thot të gjitha e ka bërë nga që e dinte që do dali Bishri dhe Xehmi, edhe ata të cilët thonë mendimin e tyre do të deformojnë emrin e Zotit Allahu subhanahu wa taala. Dhe do t'afusin fjalën e Allahut tek gjërat e krijuara. Tha Bishri, o prisi besimtarve, e pranoi Abdulazizi që ai që Kurani është gjë. Thot dhe ai po thot që ai nuk është si gjërat. Atëherë na sjelli një tekst nga Kurani, sikurse i mori besën vetes tij dhe mua, që ai është gjë po jo si gjërat. Përndryshe, atëherë bie poshtë fjalë e tij, edhe atë vërtetohet që Kurani është i krijuar, sepse ne jam dakord që ai është gjë. Edhe un thash që ai është si gjërat. Dhe hynë të këgjerat, kur sa i thot a i nuk është si gjerat dhe asë nuk hynë të këgjerat. Pra në lecilë argumentin për atë që pretendon, për ndryshe, argumenti dhe shëngritë kundre ti për atë që tha ma anë të tekstit të Kur'anit që Allah i Madhu ka kryuar është dëgja. Thotë Abdulazizi, më tha Ma'muni, kjo dhe më thonë është detyrë për ty dhe që ti dhe mund ta shpikosh Abdulaziz. Atër dhe të filloj Muhammed ibn Xehmi dhe ata që ishë në ty pranë ti duke thënë, doli e vërteta, e solli Allahu çështën dhe domthon duke u rryer ata, domthon armiq, domthon erdhi vërteta, u zhduke kota dhe thot po shpresonin se do mvrisnin thot. Edhe Bishri thot ran gjuj dhe po thoshte e pranoi pasha Allahu në prisi besimtarëve që Kurani është krijuar. Dhe un thot po heshte thot. Kjo ishte e dyta. Me zor, duhet me ta qit me zor nga goja. Me zor. Vetëm se kjo u treguo në manish, u tregu më i but domthon. Dhe ha? Jo, u tregu më i butë, do më thënë Abdulaziz me të me kundështarën e vetë. U tregu i butë, do gjatë, më ne duroje. Kuse ne Allah në faltë. Dhe thot, unë heshtë, thot Abdulaziz. Dere sa më thama, amunit, që ke që heshtë, që sletë? I tha shërprizit besimtarve, thot Bishri foli, edhe më kërkoj argumentët nga Kurani për atë të që unë thashtët. Dhe a ish i cili po të dialogon me mua, po këta tjerë, që kanë që për tasën, thot? Unë thot, nuk kam heshtë, thot, dhe asë nuk është se kam gjerë për përgjigje, thot. Thot, edhe kam argumentet e mija, thot, por nuk flas në këtë mezhlis, thot, vetëm se me Bishri, thot. Vetëm se nëse Bishri thot që unë nuk kam argumente, atë e largohet, vidi kusht jetë, flas vënd ti, thot. Atë e bërtiti Ma'muni, Muhammed ibn Xehmi dhe tjere, dhe sa ta heshtë, thot. Dhe më tha, thot Abdulazizi, më tha Ma'muni, fol Abdulaziz. Sa askush nuk të kundërshton përveç Bishri. Tha Abdulazizi, ka thënë Allah i madhëruar, tregon të argument që Kurani është gjë, por jo si gjërat. Ka thënë Allah i madhuar, inna ma qawluna li shay'in idha aradna wa naqulu law kun fayakun. Thot fjala jon për një gjë, kur ne e duam atë, është që ne i themi asaj bëhu dhe ajo bëhet. Gjithashtu ka thënë Allah i madhuar, inna ma amru idha arada shay'in yaqulu law kun fayakun. Thot urdhri i tij kur ai dëshiron ndonjë gjë, çka fjalën gjë, është që ai thot asaj bëhu dhe ajo bëhet. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhuar, "Wa idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun." Dhe kur Allahu i Madhuar cakton një gjë, cakton diçka, domethënë, i thot bëu dhe bëhet. Kështu që Allahu i Madhuar ka treguar me anë të këtyre ajeteve dhe të ngjashme me këtyre ajete, ka treguar Allahu me anë të këtyre ajeteve që fjala e tij, domethënë, nuk është si gjërat.
Dhe, në më thënë, fjallë e ti është diçka tjetër, nuk është gjerë, nuk është nuk hynë të gjera, dhe është jashtë gjerave, sepse gjerët bën më anë fjallës ti. Kur thotë që Allah i madhruar, thotë fjallë e jonë për një gjë, kur ne duham që atë bëhet, i themi bëhet dhe bëhet, më në krije se të gjithë bën më anë fjallës Allahut. Që fjallë Allahut është gjë, dhe më anë kësaj gjë, krijohen krijesat, gjerat. Që atëherë jashtë gjerave, kuptot i den, këtë do të thotë shehu këto. Thotë, është jashtë gjërave dhe se gjërat bëhen me anë të fjalës së tij dhe me anë të urdhit të tij. Më pas tregoi Allahu i madhëruar krijimin e gjërave të gjitha dhe nuk la asgjë pa futur në të. Edhe nxorri prej krijimit të gjërave fjalën e tij dhe urdhrin e tij që t'i tregoi njerëzve që fjala e tij nuk është si gjërat dhe është jashtë gjërave të krijuara, ka thënë Allahu i madhëruar, thotë inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Të zëtë ju e shëllahu, i cili kryoj qejë dhe tokën për gjasht ditë më pas që ndrojnë bi arsh, ju ushin lejlen në harë, të të mbulon në ata ditën, jëtë lubu hathithën, e ndjeka të më të shpejt, u ashem se valkamon në gjumë mëse kharatin bi emri, edhe djeli dhe hëna dhe ujet të nështruara me urdhën e ti, pasë të të ndojnë më dhruar, e lale u lëkhalku e lëmër, ati të takon kryimi dhe urdhëri. Kështu që Allah i madhruar e kam përmbledhur të gjitha krijesat me një fjalë, thotë krijimi, krijesat gjitha. Më pas thotë dhe urdhri, që do të thotë që urdhri ti është ai me anë të cilit thotë erdhën krijesat. Kështu që Allah i madhruar bëri dallim ndërmjet krijesave ti dhe urdhrit ti. Kështu që krijesat e ti janë krijesa dhe urdhri ti është urdhër. Edhe kjo është tjetër, domethënë urdhri është diçka tjetër dhe krijesa diçka tjetër. Prandaj thotë Allah i madhruar Oma emruna illa wahidatan kalamhin bil basar, dhe urdhri jon nuk është vetëm se si një hapë mbylli sysh sot. Don kur dëshiron Allahu subhanahu wa taala diçka. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhuar më mbrapa, thot lillahi lemu min qablu min ba'du. Allahu i takon urdhri më përpara dhe më mbrapa. Domethënë para krijimit dhe mbrapa krijimit i takon Allahut urdhri. Kështu që gjërat, kështu që tregoj thot që gjërat janë të krijuara, domethënë edhe ajetët për këtë gjë janë të shumta thot. Përpara dhe mbrapa urdhrit ti, domthonë janë krijesa thot. Thotë domthonë përpara, domthonë thotë lillahi lemu min qablu min ba'du, që përpara krijesave është urdhri ti dhe mbas krijesave është prapë urdhri ti, thotë. Çdo gjë do të varet nga urdhri ti. Dhe kjo tregon që krijesa është diçka tjetër dhe urdhri është diçka tjetër. Gjithashtu Allahu i madhur ka treguar që Allahu i madhur ka krijuar krijesat me fjalën e tij, thotë. Dhe fjala e tij është jashtë krijesave. Thotë Allahu subhanahu wa taala wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha bil-haq. Thot ai e krijoi qejet dhe tokën me të vërtetën. Pastaj thot Allahu i madhëruar, qaulul haq, fjala e tij është e vërteta. Domthonë krijoi krijesat me çfarë? Me fjalën e tij. Përdesë krijoi krijesat me fjalën e tij, tregon që fjala e tij nuk që ka krijesë, çka si krijesat. Prandaj është gjë, por jo si krijesat. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhëruar, "Ma khalaqna as-samawati wal-ardha wa ma bainahuma illa bil-haq." Ne nuk e krijuam qejet dhe tokën dhe çka mbrenda tyre vetëm se me anë të hakut, me anë të vërtetës. Unë me anë të fjallës ti që ka përmëndu mësi për thotë. Pasaj të rgonë Allah i madhruar, khalaqa as-samawati wal-ardha bil-haq, e krijoi qejet dhe tokën me anë të vërtetës. Gjithashtu ka thënë një tjetër, o ma khalaqna as-samawati wal-ardha ma bainahuma illa bil-haq, nuk e krijuam qejet dhe tokën vetëm se me anë të vërtetës.